Diçka që po funksionon shumë mirë dhe në vende tjera, është diçka që edhe ne nuk është se e kemi shpikur, po e marrim si thua gjysmë të gatshëm, qoftë si infrastrukturë stacioni, qoftë si mënyrë organizimi nga vende të cilat ka rezultuar shumë e suksesshëm. Rasti Francës, Velibit në Paris, rasti Londrës, Berklit, sisteme biçikletash të cilat kanë dalë të suksesshme në 70-80% të qytetarëve, do të thonë që i përdorin dhe janë shumë të kënaqur dhe tani i quajnë biçikletën e tyre, sepse edhe kjo logoja e on është Ecovolis biçikleta juaj. Do të thonë është një biçikletë që i takon të gjithë qytetarëve dhe duhet ta respektojnë dhe ta vlerësojnë si diçka që do sjell të mira në qytetin e Tiranës, të mira mjedisore, të mira edhe shëndetësore. Në fakt, ne po bëjmë një paralelizëm të lëvizjes me biçikletë, këtij lloji transporti që është zbenitur disi në qytetin tonë dhe në Shqipëri, por që dëshirojmë të rizgjojmë sërish të ndjesi. Por në fakt, duhet të shtrojmë ndoshta disa të mira që sjell përdorimi i biçikletës. Në këtë mënyrë ndoshta dhe shikuesit do të kenë një bindje pse duhet ta zvendçojnë në një hapësirë caktuar rrugore transportin e makinës me transportin me biçikletë. Nën, është diçka që ka qoftë benefite shëndetësore, qoftë përfitime psikologjike. Nën, stresi që të jetë të bllokuarit makinë për një orë, dy orë, është një pasojë gati-gati psikologjike të njerëzit. Nën, në momentin që dalin nga makina, e parkojnë makinën, janë absolutisht stresuar, ka raste që u shkon gjithë dita ters, pse? Sepse në mëngjes kanë filluar me një bllokim trafik, me një mosgjetje parkingu. Dhe një stres që automatikisht bicikleta ta shumëzon në zero. Pse? Sepse ti jep atë ndjesinë e lirisë që ti lëviz, futesh nëpër trafik, e parkon shumë kollaj, nuk ke thuash bllokime, je gjithkohë si zoti i lëvizjes tënde, domethënë ke mundësi që këtë lëvizje ta komandosh vetë, nuk varesh nga tjerët dhe kjo është si thuash një gjë, po që përdita ka një përfitim shumë të madh psikologjik te kjo ndjesia e lirisë që t'jep lëvizje. Te pjesa shëndetësore absolutisht që bicikleta krahasohet me orë të tëra palestër, me orë të tëra të ecjes të lirë dhe shumë benefiteve tjera, qoftë për pjesën e djegjes kalorive, qoftë për pjesën e fitnessit, qoftë edhe për pjesën e tonifikimit muskujve, qoftë këmbëve, qoftë barkut dhe muskujve të tjerë. Përfitimet kardiovaskulare. Për... Absolutisht. Në përfitimet e bicikletës janë si nga ana mjedisore që është shumë e rëndësishme për qytetin, si nga ana shëndetësore janë shumë fuqishme dhe është një pikë fort kjo e bicikletës e cila po bën që kjo lëvizje të funksionojë edhe në vende të cilat janë metropole të mëdha me përdorim të madh makinash. Dhe që është pikë fort ndoshta që dhe do funksionojë këtu në Tiranë. Fakt, nëse unë duat marrë një biçikletë dhe të nisë, i vetëm nisë me në Ecovolis, po ta bëj pjesë të jetës time, të ditës time. Jam te masë e rrezikuar nga makinat. Unë nuk kam një rrugë të dedikuar për biçikletat. Nuk dua fare të bëj akuza, apo kundër akuza, instancave që merren me infrastrukturat në Tiranë të paktën. Po është vërtet e rrezikshme. Vërtet e rrezikshme sepse ne shohim dhe dëgjojmë pafundësisht në lajme se çfarë ndodh në rrugët e Tiranës. Okay. Si bëhet në këtë rast? A duhet të kemë unë frikë për jetën time? Atë, është një mendim ose opinion që është hapur përgjithësim publik që është edhe pak nga situash një njohje e vogël e biçikletës, e përdorimit të biçikletës, kushteve që nevojiten e tjerë të. Në gjithë njerëzit e kanë tani për momentin ose të rinë të thuash më shumë, bicikletën e krahasojnë me një panik, do të thonë që panik mos përplasesh, panik mos rrezohesh, mos vjen dikush me shpejtësi dhe të hedh. Ama nuk është kështu. Me statistika në Tiranë, po dhe në shumë vende të tjera të botës, bicikleta ka shumë më pak rrezikshmëri se makina. Gati-gati edhe më pak rrezikshmëri se këmbësorët. Për vetë faktin se ti bicikletën e ke gjithkohës në kontroll, je gjithkohës i kujdesshëm. Në pa hyrë fare infrastrukturës që mund të flasim diçka më shumë. Për faktin se bicikleta është shumë më tepër e manovrueshme se mjetet e tjera të lëvizjes, qoftë makina, qoftë motori, qoftë mjetet të cilat janë shumë fish më të shpejta dhe pak më të kontrollueshme nga njeriu. Bicikleta në rastin e Tiranës ka dizavantazhe, për sa kohë që rrugët janë konceptuar për makinat dhe për sa kohë që këto rrugë janë tërkohës të pushtuara nga makinat. Por në shumë vende tjera kjo gjë kështu ka funksionuar. Do rrugët nuk është se janë bërë direkte për bicikletat, rrugët kanë qenë për makinat dhe pastaj avash avash janë gjetur hapësira të lira ose janë përshtatur hapësira në krah të rrugëve që janë përshtatur për bicikleta. E njëjta gjë po ndodh dhe në Tiranë. Do
janë gjetur ato hapësira, diku të vogla, diku më të mëdha, dhe po përshtaten, qoftë për hypur dhe për të zbritur, qoftë për gjerësin, qoftë për mënyrën se si mund kalosh nga një udhëkrysh në një udhëkrysh tjetër, po përshtaten. Ka akoma shumë punë, dhe është një iniciativë e guximshme, qoftë e bashkisë, qoftë e organizmave që e kanë nxitur dhe e kanë mbështetur, për faktin sepse kjo gjë nuk ndodh më njëherë. Për kjo gjë fillon dhe hap pas hapi përmirësohet, qoftë duke u zgjeruar komuniteti që përdor bicikletat, që është shumë e rëndësishme, dhe sa për shumë tjenë përdorusit e bicikletave, aq më shumë është detyruar qoftë bashkia, qoftë organizma tjerë të ofrojnë kushte për këtë komunitet. Momentin që këtë komunitet është ende i vogël, është iniciativ shumë e madhe që të fillosh një infrastruktur bicikletash. Kjo është zonë e lishenë të Tiranës, apo jo? Po, kjo është për 22 shtatorë, një aktivitet me organizatat mjedisore. Kjo është një tur me bicikleta nga Liçeni. Ajo më parë që kjo është sërish pjesë e turit. Ajo pak më parë që pam ishte e Kovolis, bicikleta jo. Dhe ishte në një prezantim. Kanë kosto bicikletat? Do me thënë, mirë, okay, nuk kanë kosto në një makine. Absolutisht. Po, a kanë kosto? Do me thënë, si janë çmimet? Qëse dikush, po atë gjëndesh edhe thotë, okay, unë do marrë një bicikletë, po sa të më kushtojë mua kjo bicikleta? A më duhet t'i ndroj pjesat? A më duhet bëj ndonjë gjë të lloj forme? Gjithsesi kam përshtypjen që edhe nëse ndrohet pjesët, është relativisht shumë më pak e kushtueshme se sa një dëmtim i vogël fare i makinës. Jo, di di bicikleta kështu high-tech që shkallë edhe nga 2000 euro, po. Që nuk besoj se praktikohen këtu në vendin tonë. Ka cilësi bicikletash, cilat varen dhe si pas tuash profesionit. Dhe ka bicikleta profesionale, cilat shkojnë dhe atë shumë që thatë. Ka bicikleta për përdorin për ditëshëm, cilat janë simbolike, po t'i krasosh sa të mbushësh një reservatorin e makinës. City bike, që janë bicikletat e qytetit, mountain bike që mund përdorin gjithashtu dhe për qytet dhe jashtë qytetit. Dhe ka, më falë, ka tipe dhe çmime të ndryshme bicikletash. Gjithsesi bicikleta nuk mbahet për diçka të shtrenjtë, po ta krahasosh me konsumin e naftës, është sa një serbator makine, me çmimin që ka vajtur nafta sot, nëse do mbushësh makinën me 5000 apo 6000 lekë treja, me aq mund të gjesh një bicikletë përdorur shumë të mirë që që edhe mos kesh atë merakun e gjithkohës që mund të ma marrin, mund të ma vjedhin, gjë që akoma është jo shumë e përhapur, po akoma ndodh, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën që ka njerëz të cilët janë specializuar për huazimin e bicikletës tuaj. Është diçka që nuk absolutisht që nuk ka një kosto, qoftë ta mirëmbajtur është qesharake, mund të kushtoj më pak si një kafe, qoftë për të liçitur komardaren, qoftë për të ndruar një pjesë një gjë. Ka ndoshta më shumë e mirë edhe kështu ekonomikisht, domethënë. Po, ka më shumë, si thua, avantazhe te pjesa ekonomike dhe ne është një pikë forte jonë atë cilën mendojmë që do të shfrytëzojmë për përdorimin e bicikletës për përdita, sepse në qofse sot makina është bërë ekonomikisht e rëndë për gjepin e çdo njeriu, jo më të rinjve, cilët kanë probleme shumë të ndaja financiare për fakt të çështjeve ekonomike, se sa arsyet e tjera. Do është ndoshta e parakoshme që të bëjmë një fushat bicikleta mjedisore, pasi njerëzit kanë shumë, si thua, pritshmëritë gabuara nga fushatat të këtilla. Por është një gjë e cila po funksionon shumë mirë dhe në aspektin ekonomik. Nëse makina të kërkon shpenzime për karburant, shpenzime taksash, shpenzime parkimi, shpenzime amortizimi, cilat sot ja kushtojnë shumë, bicikleta nuk ka asnjë nga këto shpenzime. Është diçka super ekonomike, është diçka e cila do vazhdoj do jetë kështu në të ardhmen, u rrit, su rrit çmimi i naftës apo u rritën, su rritën taksat. Është diçka që nuk është vështirë nga faktorët e tjerë që